në flok nga armët e okupatorit serb. Dhe tash këtu është një dallim shumë i madh mes këtij flakadoni dhe flokës të para 26 viteve. Po, më së qartë, ndoshta është një lloj simbolike pak për të treguar atë se çka me të vërtetë ka ndodhur pikërisht këtu në çdo përjetor që bëhet epopeja ushtrisë kombëtare. Por ata edhe ndezën flakadon lirisë të kësaj date, sepse kjo datë dhe liri tërë Kosovës, jo vesh lojës jashari. U dhe tërë... Zotri Lati, për juve ndezja e flakadanve, si ju bën të ndjeni, se shfaqet edhe një lloj emocioni mas e i kuptushëm, jo, si do mësë kërflasin për të ngjarje. Flakadonat të janë shaj lirije, shaj aty në lojës jashore, peri, bacit, amet, jashorit, soles, e derit, pikullës bastamet të solës, dhe të kullës apo mërodit, dhe më thonë kjo lozje, u konë luft e tera. Tash zdo vërrez e koka i flakadan, si mi kalzu tardmes, dhe rinisë që vinë, si të u bo luft, u bo taman luft që të më konë, edhe të shajat të kuqe, është pikat gjokët, për shumë që shkojnë, dhe të vërrezat e gjokët, ojë si bëlezen gjokën, kjo vija kuqë që rdej atje, mi kalzu trive që u bo luft, më stishin këta burra dhe këtë groa, këta thmi, së lirina se kishëm. Po edhe na këna bardu rrugën e ty, nëse këna lonë gjyst, e urime gjithë publik qëtorë, 58 morsi, na vinë me kosa ma të bashkun, me në esë me qëmë përseset përpora, se pak e këna debiu rrugën në kajtru, se i kanë rrugë partit politike, e na si vlerë, si vlerë unë vje kest, ashtë që thamë, që jena në bërë që aba murotit, e komandon të legendor, ase ki ditën e veteronit që është 30, nuk është dita veteronit me lezë, asë nuk është dita dëshmurit me lezë, asë nuk është 5-6-8 morë si me lezë, nuk ho lezë, të du të me kom me lezë, na si organizot në e lypëm me kom me lezë, ato që në ta kënë si vlerë, jo për shumë du me bunë vala, po më teket më bo që shtë, jo, do të më konë me lezë senet, po fatë kësirë si kena me lezë, të këshyrim tash nështa me kalimin e këtuës bonat e senet. Po, besoj që njërë tjetër do të kemi mundësi që më detajesht flasim dhe diskutojmë edhe për këtë, se në përgjësi edhe qështjet edhe kërkesat e veteranve, gjithmonë edhe i kemi trajtu edhe në infomagazin pikrisht edhe në studio të Klan Kosovës, kur e përmend dhe qështjen e të qëndruarit të bashkuar. Jemi bashkuar? Apo jo, në këtë situatë? Jo, si jemë bashkuar. Onë e qështë është e ju. Ku është e këtë ndasim shumë? Po, si vlerë, në kanë përqohë pak partit. Tash, edhe në parti, tonë thiren në... Ishin konë, partit politike në venë, në Bruxelles atje, i këshëm senet ma mirë, shumë ma mirë, këshëm senet, po dikush thume, dikush patë kërënit, kjo e ko kesh, kjo e ko mirë, dhe me thonë, për një kërrik, dhe me thonë, në kanë degradu edhe si venë në kanë degradu. Në 18 vjetë mas luftë, për shumë që u bo përmbarësia, dhe me thonë, asë e ki sigurimi se ndëcur, asë e ki aton, asë e ki aton, asë e ki aton, dhe me thonë, do me thonë, shqiptartë për në Bruxelles do të me konë në venë edhe me që qëllimin ku e kemë. Për në konë në Kosovë, që horën ka pak nërë me veti, nuk prish mund, se nështë a horën për më mërinë qëllim pak matë mirë. Po, se dalimet e gjithësojnë kudo. Zotri Shaboni, e vreni ju edhe këtë ndasi, sepse dhe së fundmi, edhe se për këtë këti organizimit e popes të ushtrisë shërimtare të Kosovës, pati ankesa dhe prej zyrtarve në komunën e Skënderaj, që unë ashkaluan dhe u përjashtuan prej këshillit organizativ që supërfshin në fakt në këtë këshillë organizativ të epopes. Këtë ndasi edhe këtë përqomje për kuptojnë edhe fëmija. Të këshin qenë partit politike që mështë të politizujmë në rastin. Të këshin qenë partit politike të unifikune, qësh kanë qenë familja e komandon të legendore dhe ku ka posë qëllimin dhe ku kanë qenë pjestarët e UÇK-së. Qëllimit e ty në Kosova me siguri i kjesh punë të më mirë. Po, këto pëshuhen që partit politike janë shumë të përqone,
Po kanë fillu edhe poplin e kanë përqar shumë. Po besaj që me kalim të kohës, duhet mi po edhe ata që e kanë gabim. Edhe ne po shpesom që të mos kaloj shumë kohë, dhe sa ta shohin këtë, dhe të mos e politizoj mas ne edhe këtë bised në këtë studio të hapur, pikrisht të pran kulave të jasharve. Flakët tanë tashmë, vetë se janë ndezur, është kjo traditë, domethënë që bëhet për çdo vit këto në sajtë e popesë ushtrisë shtrimtare të Popet në Athenonës. Po. Popet në Athenonës. Të bimi por, domethënë të bimi por si u mojt të kadralit, domethënë pe asoj ditë, domethënë është ky standard. E ky organizimi i parë pikrisht që është mbajtur, se më pasaj do të kemi edhe një intervistë me Dibran Fyllin për të shpjeguar gjithë atë organizim. Sa ka qenë i vështirë, sepse është bë pikrisht në rrethona lufte. Luftës. Po. Tash do të thonë kur u mojt tubimi, por se në shumë kuatër kështu organizativ, kështu do të thonë se di se nuk guxoj edhe me fol, po si tubim un kujtohet shumë mirë se jam këtu. Po, keni marrë pjesë. A ka dhënë po? Do të thonë të kadralite kena mojt. Ush një piesë aty, këna mojtë të rritë, na këna dhonë rruaj një piesë, këna puna se këna në konë, në fabrikë barutit në kohë shkjetë, këna dhonë rruaj, o mojtë, ajo është i gjollë, atë dhejme që delajme me të lezë aty skena që shënë konë, kështë ka bo këton nuk e di, se shënë konë aty prezent, edhe nuk uzejmë me fujnë në drejtim, se tash po përzim, ta në asanet po përzim ka pak edhe pi degradujnë edhe vlerat ka pak, se tash shumë njerëzve ju ka me të marak në ashtë ta me konë që të molin që ty, po atër s'ka guzu me konë, s'po tham që këmë bodë diska, për pëllim konë që të malë. E tash pa pak histeria për degraduet, pi morin sanet të huja, pa e posis të vetat, e po kjo pitë në atë nënë nësë bon, edhe kjo besej ko më shku dhere sot të egzistën njërzimi, veci, unë e lutëna mu bon me lisë s'ka i përket vleraf të lutës. Jo, pum konë zemra, du mi bo që të punë, s'ko atë, du të me konë me lisë edhe du të më kryo. Edhe familjen një ashore në krabon familje mbretënore. Familje mbretërore? Po familje mbretërore. Se e meriton me pa tjetër. Nuk e di qëndresën nëse kemi në lidhjet të drejt për drejt, apo jo, do të na mund të na mundësohet. Vëtëm pas pak, qëndresë të rëshani, vëtëm pas pak prej pjesës tjetër të kompleksit Adem Jashari, do të na sjell, se pamet po i kemi në transmitim edhe të ndezjes flakadanve, në atë që njëhet edhe si nata e zjarëve. Zotri Shaboni, për të rikthyer edhe njëherë tek ajo se që ka ndodhi pikrisht në këto tre data, në bashkëbisedim më pastaj, që keni pasur edhe me bashkëluftëtar të tjerë, cili ka qenë një plan që me njëherë të riktheni, të kundërvjeni karshi forcave policore serbe. A ka pas mundësi që ata pjesëtarë të ushtrisë